Mirëmëngjesi për juve në studio, mirë se po takohemi edhe sot, po lajmërohemi nga fshati Blac, këtu në komunën e Suharekës edhe këtu kemi ardhur, me që banorët kanë adresuar shqetësimin e tyre sa i përket mungesës së dritave, por edhe problemit me kanalizimin. Bashkëpunëtor zotëri Limani, me cilën do të zhvillojmë një intervistë sa i përket këtyre problemeve që janë adresuar në emisionin ton përmes telefonit. Faleminderit shumë i nderuar që keni zgjedhur emisionin ton për të adresuar shqetësimet e juaja. Nëse mundesh më na fol pak më shumë për këtë problemin e kanalizimit, pra që dhe veç mundemi me pas se si po rrjedh. Po sigurisht ka kemi ju falenderojmë një për pjesëmarrje që keni marrë pjesë tu. I keni s'po dini çka më thon, koment nuk ka me këtë sene që 2-3 vjet po shihet në gjendja qyshon, plus është pjesa tjetër anej e njëjta. Plus kem përmi 10 familje që nuk janë të kyçur absolutisht hiç. Rrugë po shihet deformime çdo sen, s'po dini edhe çka më thon atje, por çati është problemi. Çështja e kanalizimit është një problem i kahmotshëm, themi me vjet, apo është një problem që ka ndodhur tash sfundmi? Që kjo është për momentin, për mëna 2 vjet, 3 ka, që është çështu e njëjta gjendje, është problem. Keni adresuar shqetësimin tuaj tek komuna, edhe cila ka qenë përgjigjja që e keni marrë? Na kemi bërë do kërkesa sene, vim, edhe kështu që A kanë dalë ndonjëherë me që kanë thonë se vinë, a kanë dalë ndonjëherë? Kanë dalë, ndërkohë ka pak me do cisterne, janë mënu pak, s'në kanë bërë asgjë, edhe kështu që i ka me qështu. Po kjo intervenimi kryesor do të mo që lëresht kypit, nërisht nuk ka. Ka ndonjë informacion, keni informacion nëse jeni në projekt buxhet ose keni qenë në projekt buxhet edhe të vitit të kaluar ose 2 viteve më parë, me që po e përmend që është një problem për rreth 2-3 vite. Po, ma herët ka pas do adresime, kemi bërë do kërkesa, do gjona, jo buxheti, jo ane, për si vjet më po shihet për në kryt atje, nuk jo më interesu në ato sene, shka me thonë ma tepër. Sa i përket çështjes së dritave, ka drita edhe nuk funksionojnë apo nuk ekzistojnë hiç të ju? Nuk funksionojnë, po një pjesë është e ndërprerje, kur i kanë gjetur të shtyllat e betonit për qit ujit e përpjet, nuk e kanë kyç hiç atë pjesën përpjet. E këtu kanë njerë bojnë, kanë njerë nuk bojnë kështu. Se ka ndodhur diçka tillë, ka qenë projekti deri aty apo projekti që unë rrugë që ke kabli kryesor, edhe mu nuk i kanë qit ata keku. Nuk o punë jo, një thash punë juja me këput po ban, e me lidh jo, edhe kështu që qështu edhe ka mitë sa dhe ditë. Keni kërku përgjigje te komuna sa i përket edhe kësaj çështje tek shërbimet publike? Që vetë jo, unë për vetë jo, për të tërkush nuk dija, se nuk kum pas kontakte, që ashtu edhe im ka me punë të mija, në zanën edhe kështu që. Në rast se vazhdoni situatë të tillë edhe për dritat, edhe për çështjen e kanalizimit, një problematik themi që vazhdon edhe për javë apo edhe muaj, mbas edhe po themi për gjithë vitin, çka mendoni me ndërmarr, që me bën një zgjidhje? Duhet me shku, me bën kërkesa, çka janë të mundshme, bon, çka s'janë se thonë nuk pidi punë të komunës, që ka punë të vetë, se nuk Doni të realizoni ndonjë po themi peticion ose diçka e tillë që me bë kërkesën e juaj pak më. Ka mundet më bë, do të më bë, po nuk i vetmi problemi jonë këtu, po ka shoh në tjera, ndoshta gjendja alo më të keqe se na. Tash unë ato nuk po di që ato sene, po kryesore, po shihet s'kem shka. Faleminderit shumë zotëri Liman për këto informacione që ndaven në këtë intervistë, dhe sigurisht që si emision do të mundohemi që të marrim një përgjigje nga komuna e Suharekës, edhe të kuptojmë se çka do të bëhet më shumë ose se çka është duke u bërë më shumë sa i përket çështjes së kanalizimit, por edhe mungesës së dritave këtu në fshatin Blac të Suharekës.